Solidari punën e vet e ka bazuar te agjendja dhe puna e denjë. Të ofrojmë mundësi pa diskriminim, pa shpërtësim dhe pa dhunë. Të jemi të barabartë të gjithë pa dallim. Projekti ProSkills jemi fokusuar të rinia jonë, të edukimi profesional, grup mosha 15 dhe 18 vjeç, sepse ata gjenden në udhkryq të vendimeve kryesore për veten e tyre. Ky projekt ka mundësuar që brenda 4 viteve të gjejnë aftësi të reja të përshtatura për treg punës, 800 të rinj. Kemi gërshituar po ashtu zhvillimin e kapaciteteve biznesore, kemi shpërdar grante për më shumë se 50 bizneseve të vogla dhe të mesme. Ndërkohë kemi trajnuar më shumë se 80 mësimdhënës të edukimit profesional dhe mbi gjitha, projekti ka kontribuar që të ketë një këshill të edukimit profesional në mes institucioneve dhe të sektorit privat që dialogojnë për qëndrueshmërinë e edukimit profesional gjithsej në mësimin në vend të punës, që do të thotë pronësia lokale është në vend dhe urojmë që ky projekt zhvillohet më tutje. Kur kom fillu vit parë, i kom pas vetë një ditë praktik për me orë këtë në punëtëri, edhe më ka ma interesum se më ka pëlqy me mësu gjithë profesion, edhe prej vitit të rejt, më ka njoftu drejtori i shkollës se është në bashkëpunim me një Solidar Suez. Kemi marrë edhe ligjërata me Solidarin, edhe na kanë kallëzu për kushtet në punë, mas që kom kryer shkollën, jam llogaritë si një lloj praktikanti për më mësu ma shumë zanat. Ka pas shumë sene që i kom menu në nërë para se marrë këtë në praktik, edhe konë ndjenjë me veçantë kur ti punon një vetur vetë, pa ndihmën e kërkuj. Tash kjerët e reja me plot elektronik, edhe marrë në me kompjuter. E lexon komplet sistemin e automjetit, çdo gabim domethënë e kallëzon në kompjuter, që aty ku mund një ritmë të mëdha. Një ndjenjë o konë shumë e mirë kur më ka mundësu më bëj edhe punëtor. Konë e papërshkueshme. Tash unë që e kom përfundu maturën edhe nëse nuk vazhdoj edhe fakultet, e kom vendus më konë njëni për ma kryesorëve që e din që zanat. Unë si nxënëse e shkollës ekonomike Ali Hadri në Pej, na kanë ofruar si praktik në Viva Fresh në bazë të drejtimit që kam marrë. Unë në praktik kam mësuar si të sillem tolerant me klientët, kam mësuar shkallësitë e punimit në grup, po ashtu kemi shikuar afate, kemi mësuar punën në art, jemi aftësuar për jetë dhe në komunikimin e përgjithshëm. Menaxherja për mua ka pas një rol kryesor, ka qenë e gatshme në çdo aspekt që të na ndihmojë neve të arrijmë një rezultat në vendin e punës. Projekti ProSkills po transformon të rinjët duke i aftësuar ata me nevojat e tregut të punës. Ata, përmes mësimit në vend pune, mësojnë aftësitë të cilat i duan të integrohen direkt në tregun e punës. Në 3 vitet e fundit, kompania jonë ka trajnuar 15 praktikantë, po ashtu 2 prej tyre kanë fituar kontrata pune, bashkëpunim me projektin e ProSkills 2-shit, me të cilët kemi bajt disa punëtori. Ne jemi trajnuar dhe kemi përforcuar një teori tona në lidhje me pjesën praktike, sigurinë e praktikantëve në punë, pjesën teorike të cilën e mësojnë shkolla, ta udhëheqin në punëtori vetë. Kur kena ardhur në mobiljeri për me mbajt praktikën, në fillim kena mësu shkollë veç teori. Nuk ka qenë diçka krejt e re në fillim, por thjesht kanë qenë makinat, diçka të reja dhe pse vetëm në foto i kena po. Jena kanë gjithmonë me mentorin edhe me profin, nuk kena punu asnjëherë vetë, puna se makinat janë shumë të avancuar dhe nuk bën që mu bë probleme. Puna në ekip ka qenë diçka shumë e re për mua sepse kena mësu vetëm në për shkolla në për grupe. Për të ardhmen time mendoj ta vazhdoj shkollën dhe të bëhem zoja vetes. Shkolla mesme e artit në Pej është shkolla e vetme në Kosovë me 5 drejtimet artistike që i ka të artit pamor. Në shkollën tonë vinë 250 nxënës të talentuar dhe jo vetëm nga Peja. Shkolla jonë bashkëpunon me 13 biznese, me 3 drejtimet që i kemi këtu në shkollë për departamentin e dizajnit të interierit, tekstil dizajn dhe veshje, si dhe dizajnin grafik. Përveç orëve të rregullta që nxënësit i ndjekun për praktikë profesionale, ne vazhdojmë me projektin e ProSkillsit. Pra shkolla jep maksimumin që ta nxënës të avansojnë në praktikën profesionale.
Kur kom fillu shkollën e Odhesi Paskali, kom zgjedh drejtimin dizajn interier edhe normal që lanë profesionale janë lanë që t'hin ma shumë në shpirt se i mëson prej fillimit edhe i bën ma me qef. Shkolla e artit në vitin e tretë, për secilin drejtim ka praktik me Pro Skills 2. Fal praktikës që unë kom bajt në Symmetry Architecture, unë kom mësu qysh me punu në laptop, qysh është me punu me dikon tjetër, edhe është shumë ma e lehtë me ditë çka pritet në treg edhe çka duhet me prit prej klientave edhe prej ndërmarrësit. Unë jam shumë falenderuese për projektin Pro Skills, sepse e di çka më pret një ardhme dhe ç'sh me punu me ne zyra. ITED, së bashku me Solidar Swiss, që nga viti 2017 ka zbatuar projektin Pro Skills 1 dhe Pro Skills 2. Qëllimi i këtij projektit ka qenë ndërlidhja në mes të tregut të punës me shkollat profesionale, duke fuqizuar trekëndshën mes shkollës, biznesit dhe qeverisë lokale apo komunale. Unë kur jam ardhe në firmë, kam filluar pothuajse prej zerrës, nuk i kom ditë që është bëhet shtrirja në gypit, vendosjen e kolektorëve, domethënë, jon kon të na pi zerrës. Po me mbështet një kolegëve, kryepunëtorit dhe të zgjestafit, kam filluar të hi në punë më njëherë, për shkak se jam kon interesuar dhe jam kon i gatshëm për punë. Pas përfundimit praktikës, nga vetë firma e kam mundësinë që me vazhdu punën, me ka ofruar vend punim, edhe të vazhdojmë se si firmë mi ka jep çdo herë mundësitë më të mira. Kur kom qenë pak më e vogël, gjithë jem kon ajo çika babi që i ka ndihmu babin në disa pjesë, kur ka ndrish diçka në shtëpi, kom shti durt, ka ndodhur që më kanë zonë edhe rryma, po nuk e kom pas problem se është kom punë që mu ka duk interesante. Dhe kur erdh koha e përfundimit të shkollës fillore, thash, okay, pse ju instalim elektrik. Për herë të parë kompania është kom pak interesante, se unë si femën e kom ngrit pak jo, s'po du me nejtë zyre, po du me dalë në teren. Po du me hypë në shkollë, me punu me hell, se jam instaluese elektrike. Kemi punu me një shkollë për vazhdim kanaleve, për kablat e internetit. Mikpritja e tëmve, respekti tëmve dhe meje, pse jam femën, jam kone vetë me janë teren, midis dikon 7-8 meshkujve, më ka bo me shtyme dhe ma shumë për këtë punë. Këtë praktik më ka motivu që se më shme qenë edhe unë lidere e këti sektorin të ardhme, se e kom pas që shkojnë situata dhe lëvizjet në kompani ku kom majtë praktik, edhe që kom punua në teren, du edhe unë me konë qaje që ka me punu dikush për mu. Është shumë knaqësi që me një dukim formal 3 vjeçar kanë arrit me kriju të ardhura, me pas motivim, me qëndru në vend edhe më zhvillu ma tepër. Nuk e di çka kërkon ma tepër se një grup moshe t'tillë promovu vlerat ma të mira të vendit. Besoj që është një promotor edhe një shpresë thënëse për gjithë gjenerata që vinë në vijim.